para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Një ndër çiftet më të përfolurat në mediat roz, Luizin dhe Kiaren, konfirmuan se po bëhen prindër për herë të parë. Lajmi se po bëhen prindër çifti e zbuloi përmes një këngë të re që Luizin solli gjatë ditës së sotme. Çifti mori një muri komentesh nga fansat e tyre, por edhe nga persona që kanë pasur konflikte. Dhe më njëherë pas kësaj, opinionistja e shtëpisë më të famshme nr. 2, Zhaklin Lekatari, ka bërë një postim në llogarinë e saj në Instagram, e cila ngjalli dyshimet se është një thumb për Luizin dhe Kiaren. Shumica e fëmijëve në vendin ton lindin për interes, status, frikë, nevojë, por jo dashni, ka shkruar Zhaklina Lekatari. Kujtojmë që Zhaklina, gjatë kohës sa ishte opinioniste, në disa raste ishte shprehur me mosbesim ndaj lidhjes së çiftit. Ju si e gjykoni këtë postim? Lini komentin tuaj poshtë videos.